Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Amen. Engjëlli i Zotit ju falë zojes Mari. E ajo ngjisi për virtyt të Shpirtit Shenjtë. Të falemi Mari, hir plote, Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Ja shërbëtorja e hyjit. U bëft me mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hir plote, Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. E fjala u bë njeri. E banoi ndër ne. Të falemi Mari, hir plote, Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lutu për ne e shenjtja nënë e hyjit. Të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi. Hirin tënd po të lutemi o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që sikurse në lajmërimin e engjëllit, na e zbulove mishërimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryqit të tij, na udhëheq në lavdinë e ringjalljes, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Një aty të falemi Mari, po lusim për shpirtrat të purgatorëve. Ati ynë që je në qiell, u shejt rofte e mbrët, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plote, Zoti me ty. E bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Je po o Zot pushimin e pasosur, dhe i shndrit drita e pambaruar. pushofshin në paqe. Amen. Engjëlli i Zotit, Që je rujtari im, pasi hyi për mëshirë të vet, më ka lënë në mbrojtjen tënde. Ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Po vazhdoj me liturgjinë e orës së mesme, sot është e premte dhe jemi në javën e 27 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrim nga java 3 e psalterit. O hymë eja në ndim, O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Alleluja. Himni i orës 6. Mbreti i fort hyi vërtet, që sundon të gjitha sendet, me ndriqim pajis mëngjesin dhe me zjarr shkëlqen mesditën. Shuaj flaket e shamatëve, flake zjarrin e dëmprurësve, jepu trupave shërimin dhe të vërtetën paqe zemrave. Bëjo atër drejtësi dhe ti bir baraz me atin, bashkë me shpirtin ngushëllimtar, që mbretroni ndër gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë. E pam të përbusur, njeri mundimesh i regjur me vuajtje. Psalmi 22, vështrimi i të drejtit,
të provuar me vuajtje. O hyj im, pse hoqe dorë prej meje, larg nga shëlbimi im fjalët e dënesës sime. Hyj im, kërkoj ndihmë ditën e ti nuk më përgjigjesh, qes kushtrimi natën e nuk gjej pushim. E pra ti je shejti që banon në lavdinë e Izraelit, në ty shpresuan e tritan, shpresuan e ti i shpëtove. Ty të thirrën në ndihmë e gjetën shpëtim, në ty e vunë shpresen e nuk u turpruan. Vërtet unë jam krimbe jo njeri, turpërie njerëzve për buzje e popullit. Gjithkush më shikon me përqesh, shtrembrojnë buzët, luajnë me kokë, shpresojnë e Zotin, le ta liroj, le ta shpëtoj sepse i pëlqen ati. E pra ti më nxore nga krahori i nënës, ti më bëje të sigurt në prehrin e nënës sime. Në dorën tënde jam që nga krahori i nënës, qysh se më mbante nëna, ti je hyji im. Mos qëndro larg meje, sepse rreziku është afër, e s'kam tjetër kënd që të më ndihmoj. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. E pam të përbusur njeri mundimesh, i rregjur me vuajtje. Antifona e dytë. Petkat e mia ndër vete i ndajnë, e mbi petkun tim hedhin shart. Pjesa 2 e psalmit. Më rrethuan dema të shumt, më zetrit e Basanit më qarkuan, përmnershëm e hapin gojën e vet në mua, si luani që shqyen e ulërin. Si uji u derdha, mu zbërthyen e shtrat, mu bë zemra, por si dylli, shkrihet brenda krahërorit tim. Por si tjegull mu tha qiellza, gjuha më ngjitet për gurmaz, e ti më hodhe në pluhurin e vdekjes. Më rrethuan qenë me shumicë, turm keqbërësish më rrethuan gjithka, mi shpëruan durt e këmbët, mund t'i numroj të gjithë shtrat e mi. E këta më këqyrin e nuk mi ndajnë syt, petkat e mia ndër vete i ndajnë, e mbi petkun tim qesin short. Por ti o Zot, mos rri larg meje, fuqia ime shpejto të më ndihmosh, më shpëto jetën prej shpatës, prej thonjve të qenit të vetmen të mirë që kam. Më shpëto prej gojës së luanit, prej brirëve të buajve të egër mua të gjorin, e unë do t'ua shpall vëllezërve emrin tënd, do të lavdëroj në kuvendin e dheut. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Petkat e mia ndër vete i ndajnë, e mbi petkun tim hedhin shart. Antifona e tretë. Mbar popujt e botës do të përkulen para ti. Pjesa 3 e psalmit. Ju që e droni Zotin, lëvdojeni atë, mbar fara Jakobit, lëvdojeni atë, të gjithë pasarësit e Izraelit, nderojeni atë. Sepse nuk e përbuzi as se qitin e harres, mjerimin e skamnorit, nuk e fshehu fytyrën e vet prej ti, por kur i kërkoj ndihmë e dëgjoj. Prandaj do të lëvdoj në kuvendin e dheut, ndër sytë e besimtarëve të tu do t'i kryej kushtet. Do të hanë skamnoret, do të ngihen, do të lavdërojnë Zotin ata që e kërkojnë, rof të zemra atyre për amshim. Do të kujtohen e do të kthehen te Zoti mbar skajet e tokës, do të adhurojnë para ti mbar familjet e kombeve. Sepse Zoti është mbret, ai i sundon kombet. Atë, vetëm atë do të adhurojnë, të gjithë ata që pushojnë në ndhe. Para ti do të përmbysen të gjithë ata që kthehen në pluhur. Kurse shpirti im për të do të jetoj, në shërbim të ti do të jetë fara ime. Breznisë së ardhshme do t'i tregohet për Zotin, për drejtësinë e ti do t'i tregohet popullit që vjen, kështu bëri Zoti. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen.
mbar popujt e botës do të përkulen para ti. Leximi i shkurtër nga Letra drejtuar Romakëve kapitulli 3 rreth 7:21-22. Tani pavarësisht nga ligji u dëftua vepra shëlbimtare e hyjit, e dëshmuar prej ligjit e prej profetëve. Vepra shëlbimtare e hyjit me anë të fesë në Jezu Krishtin për të gjithë ata që besojnë. Vendimet e Zotit janë të drejta, e gëzojnë zemrën tonë. Urdhërimi i Zotit është i qartë, i ndriçon syt. Të lutemi. O Zot Jezu Krisht, ti në orën 6 kur teri e mbulonte botën, që gozhduar në kryq, flije pafajshme për shërbimin ton, na e dhuro për hera të dritë, që i udhëheq njerëzit në udhën e jetës së pasosur, ti që jeton e mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.